Andreanit ju e përkujtoj që në vitin 2013 është në shkruar një marveshje ndërkombëtare ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, e cila është edhe e ratifikuar në parlament, e nënshkruar nga kryeministri i atëhershëm i Serbisë dhe kryeministri i atëhershëm i Kosovës, ku parashihet ndër të tjera që Serbia ka detyrim që t'i zhbëj të gjitha strukturat e saj ilegale apo paralele në Kosovë. Që nga atëherë, jo vetëm që Serbia nuk ka ndërmarrë masa që t'i zhbëj këto struktura, por në veçanti strukturat ilegale të sigurisë i ka fuqizuar deri në masën që sot ato janë shëndruar në banda të cilat organizojnë edhe sulme terroriste kundër Republikës së Kosovës. Pra, Kosova ka obligim kushtetues, Kosova ka obligim ndërkombëtar që rrjedh nga marrëveshjet e Brukselit dhe Kosova ka obligim ligjor që këto struktura të cilat mund të rrezikojnë sigurinë tonë kombëtare mos t'i lejoj të funksionojnë dhe të sigurohemi që gjithë qytetarët tanë pa dallim përfshi serbët të integrohen në shoqërinë tonë, në institucionet tona publike dhe të respektohet kushtetuta. Në këtë përpjekje,